Edhe faleminderit shumë pas një gore shumë të fortë këtu në studio. Rëzuar. Shiki dorën. Mirë se unë fata, a ja rëzova ana marzoj ai. Ja rëzova ore, ja rëzova. Bravo, bravo. E fortë je. Qysh je? Mirë. Ti qysh je? Fantazat, mirë shumë. Ke sjell një në fakt do të flasim shumë shumë për kolagjenin sot. Në fakt sot nuk kam sjell ndaj recetë, ju shemi mësu edhe me pa në përzirje në maskë ose diçka tjetër. Mirë, po do të flasim për kolagjenin, me që i kemi edhe këtu. Çka është kolagjeni më pari, sepse kohëve të fundit... Ta, po du me ditë edhe me në kuptu krejtë publiko. Kohëve të fundit e dim që shumë foljet për kolagjeni, në rëndësin e ti, pse duhet me u marë zakonisht prej suplementeve për arsye që prej ushqimeve është e pamundur me u rimbursuaj mungesa ti. Kolagjeni është një protein, është një protein kryesore në organizmin tonë që përbën edhe 30% të proteinave të krejt trupit dhe 75% të proteinave të lëkurës. Mirë po, qka është ajo më interesant është që me kalimin e viteve, me kalimin e moshës, trupi jonë nuk e prodhon këtë protein. Prej moshës 25 vjeqare, ne për çdo vit fillojmë të humbim nga 1.5% të prodhimit të kolagjenit në organizmin tonë. Fatkeqësisht, femrat janë ato cilat hupin sasi më të madhe të kolagjenit dhe për këtë arsye duhet të kemi kujdes. Po për çka na nevojitet kolagjeni nuk është vetëm për estetik, mirë po është për krejt shëndetin ton, fillimisht duke përfshirë muskujt, na ndihmon që të kemi muskuj më të shëndetshëm dhe muskuj më të fort, më pas nyje, kocka si dhe lëkurën. Me që kemi... Apo në të gjani sportista? Që duni pa tjetër me pas në dietën e juj edhe kolagjen. Kështu që keni mundësi kolagjenin me pi edhe në dozat saktume edhe me qenë shumë atë fort. Atërë ti në shtatim, se ja kërdu dorën se jo të pi, je të pi kolagjen. Që tash me folë konkretisht, se po du pak me i tregu. Para se me kalu të suplementet, po flasim pak për ushqime cilat kam përmbajtje më të lartë të kolagjenit apo ku mund të me marë kolagjenin, është speci i koq, domatet, salmoni, patatet e ambla, foarat e lule djelit. Mirë po, për me mri këtë sasin e humbër, që përmenda edhe më herët të kolagjenit me kalimin e moshës, është përtuj se e pa mundëm, po fatë mirësesht tashmë në tregun tonë. Kemi suplemente të ndryshme, në format të ndryshme, që ne duhet t'i konsumojmë. Këto për shambull, e kemi kolagjenin për një lëkur më të mirë, atëre, në nevojitet elasticiteti i lëkurës. Kolagjenin antimon edhe në mos shfaqen e rudave, në ushqen lëkurën të unë me proteinat e nevojshme, edhe do të dukemi më të ri. Qka duhet më pas kujdes, soj përket produkteve që përmbojnë pra kolagjen, është që fillimisht duhet me u konsultu edhe me mjekët, përshkak që mund të më pas edhe ndonjë një reakcion allergjik si për krejt suplementet të tjerë. Këto qka e ledzova më herët, sepse tashmë edhe një agonisë veç me përdojë këtë kolagjen është njëra më e letë, një shot të tilë mas konsumimit të ushqimit preferohet për me pi, duhet pra me pas kujtes që nëse veç keni ndo një allergjit të ndryshme, mund të pas ndo një reakcion. Në anën tjetër pra duhet të jetë barku pak imbushur, një shot i tila, apo një dozë i tila në fit, në ndimon me marë atësasin e mjaftushme të kolagjenit, edhe ju do të filoni të ndiheni shumë më mirë. Agnesa, po du veç pak mja të regu publikut për qëto produkte, se janë shumë të mrekullushme, veç një atri fjallë po du me i lidhë për krejt ata që përnashojnë. Perfect Till Max, është një mbështetje maksimale për flokë, lëkurë dhe thojnë, është e dizajnuar për gjitha ata që dëshirojnë një kujdes maksimal ndaj bukurisë. Çdo kuti përmban tabletat me mbi 25 lëndë ushqyese si biotin, beta-karoten, ekstrakt rushi, vitamin E, C dhe B, përmisojnë qarkullimin e gjakut në lëkurë, i japin vitalitet dhe mbrojnë nga rrezet ultravjollce, forcojnë folikujt dhe stimulojnë daljen e flokëve, ndihmojnë në prodhimin natyral të kolagjenit dhe gjithashtu forcojnë dhe ndihmojnë rreth thonjëve. Kolagjen Hair, po du me lexu veç pak edhe të tjerat që t'ua tregojmë krejt publikut tonë
Që këto produkte janë fantastike. Pse janë fantastike? Sepse janë fantastike për shkak që secili nga ne ka mungesë të kolagjenit, sidomos mbi moshën 20 vjeçare. Pse me injektu kolagjen në trupin ton, kur ne kemi mundësi që të marrim në dozat lëngshme, edhe janë teje të shëndetshme. Është një, po them, e tha edhe Agnesa më herët, një stimulus shumë i mirë që ne me pas një jetë shëndetshme, mos më na mungu flokët, mos më na mungu shkëlqimi i lëkurës, që ndoshta janë dy gjëra të bazë se cili person i kërkon. Perfectel Collagen Skin është një pije e cila përmban kolagjen detar të hidrolizuar peptan, elasticiteti i cilit është dëshmuar në studime të shumta internacionale. Është një nga kolagjenët që preferohet shumë të përdoret sepse lehtësisht është i absorbueshëm në kombinim me acidin hialuronik, beta-karotenin, biotinën dhe shumë e shumë përbërës të tjerë të cilat do të na rrisin jetëgjatësinë e qelizave të lëkurës. Pastaj e kemi edhe produktin tjetër në studio që po duam ja tregu publikut, është krejtësisht e lehtë, e gjeni kudo në barnatore dhe e gjeni mund ta porositni edhe në faqe të Vita Biotics. Kolagjen Hair ose kolagjen për flok është një ani prej produkteve që ka beta-karoten, arginin, glutamin, metionin, do shta janë terme shumë mjekësore, por ato janë ato që i duhen trupit tonë që tjetojmë dhe tjemi të shëndetshëm, parandalon paraqitjen e hershme të thinjave edhe stimulojnë daljen e fijeve të reja të flokve. Pra këto janë disa specifika ose karakteristika të këtyre produkteve që definitivisht ja vlen t'i kemi në shtëpi tona. Plus janë të dekoruar dyherë nga vulja e mbretreshës së Anglisë, janë produkte angleze. Shikues të dashur, kudo që shkoni në banatore të ndryshme, mund ta gjeni e mbani mend edhe amballazhin, është me këtë ngjyrën vjollcë dhe ngjyrën e bardhë, janë të përkryme, mbesoni. Atëre, me që i përmendja edhe flokët, me kalimin e moshës në shtakrejt kemi probleme me rëmjen e flokëve apo edhe zvoglimin e volumit të flokëve. Dhe për këtë arsye, pra është krejt kjo mungesa e proteinës. Në anën tjetër, për çka tjetër ndikon për lëkurën, e dim që gjatë gjithë kohës duhet të jemi të hidratuar. Kjo është ligji numër 1. Uji është edhe elementi kyç për një lëkurë më të shëndetshme. Mirë po, edhe kolagjeni ka rol shumë të rëndësishëm. Rikomponi 25 vjetë, e kom po që, sinqerisht po them, përshkak ndoshta edhe dinamikës tjetës, mos konsumimit, tregull të ujit edhe shumë gjanave tjera, e kom po që ftyra ka fillu me qenë tjetër lëkur, edhe aty e kom kuptu që me të vërtet ka mungesë të kolagjenit. Është normalit, sepse është diçka biologike, qysh edhe përmendëm, ne e dim ndoshta që kohëve të fundit janë në trend tretmanit e ndryshme, apo edhe injekti e ndryshme, mirë po një gjë e tillë është thjesht e përkohshme, për deri sa ajo e cila është e përhershme është shëndeti juaj. Edhe në rubrikën Beauty, pikërisht gjithmonë kujdesem që me fol vetëm për sanet shëndetshme, cilat kanë një gjatësi të cilat na mbajnë të bukur në formën natyrale. Atëherë, kolagjeni është diçka e cila është e domosdoshme për organizmin tonë. Në anën tjetër, kemi probleme edhe me celulitin, për derisa kolagjeni është ai i cili na ndihmon edhe në largimin e celulitit për shkak të shëndetit. Çka tjetër redukton krohas bukurisë? Tash nuk po flasim vetëm të bukurën apo vetëm ato që e shohim, sepse gjithë bukuria jonë është edhe si rezultati shëndetit tonë të brendshëm. Pasurimi me kolagjen në trup redukton dhimbjet dhe ato pengesat që kemi me kyçet tona. E dim që nështa me kalimin e moshës, ne lodhemi pak më shumë, kemi më pak energji, edhe nështa kyçet apo njyhet fillojnë të na dhamin më shumë, dhe kjo është si munges pikresht e kësaj proteine kryesore në organizmin tonë, dhe kjo është vërtetu edhe nga studimet të ndryshme, përfshirë këto edhe studimet të Universitetit të Harvardit. Agnes, me këto studimet e tua s'ka, janë disa lajme cilat përna i sel Agnesa shumë të nevojshme për së selin, kjo është doza që
duhet ta konsumoni në baza ditore, duhet me pas barkun plot. Kur po them barkun plot, nuk keni nevojë të konsumoni më shumë se që duhet ushqim, ta ndërroni rutinën tuaj, të paktën të keni diçka, një shujë ditore në mëngjes, ta konsumoni pas shujtës të mëngjesit, ta merrni këtë dozë për 10 ditë përdoret, janë 10 doza, pushoni për 20 ditë të tjera, pasaj muajin tjetër e filloni prapë. Jemi në fund Agnesa dhe një lajm tjetër po e pres prej teje. Edhe një lajm tjetër, pra që duhet me pas kujdes për përdorimin e kolagjenit, suplementeve të kolagjenit, është që gratë shtatzona, edhe ato si atë janë me gjithonje, apo edhe janë epileptik, nuk duhet të përdorin këtë loj kolagjeni, mirë po të tjerat pa tjetër që duhet nëse doni me qenë të shëndetshëm. Grat pas lindjes, pas 3 muajve preferohet, por gjithsesi që duhet me pas një konsult me doktore. Derisa janë në gjithonje, duhet kemi.